Sandër Prosi, aktor I madh I skenës shqiptare. Sandër Prosi lindi në janarin e 1920-s, në qytetin ku u këndua për vitet e tëra lulebor, pra në Shkodër. Pasionin për teatrin e kishte që I vogël, kur shkonte në kinema, aty I jepeshin shfaqje nga grupi amator I drejtuar nga Mihal Popi, dhe ai përpiqej sado pak që të përshtate me personazhet që kishin filluar të ceknin ëndrrën e tij të madhe, atë të aktorit. Në gjimnaz provoj të vishte petkun e njëjtë për personazhet të dramës Wilhelm Tell, e cila nuk mundi të shfaqe në atë periudhë. Por me sa duket planet që kishte për të familja ishin ndryshe. Niset për studime në Austri, në degën stomatologji, të cilat I la për gjysmë. Pasi kishte lënë kujtimet e ëmbla të Austrisë, merr pjesë në konkursin e teatrit popullor, ku dhe I u besua roli I parë. Roli I tij I parë ka qenë ai I Shaqir Agës në komedinë Prefekti të Besim Levonis, që u prit mjaft mirë. Dhe këtu aktori luajti krahas Mihal Popit, Marie Logorecit e të tjerë. Popularitet I ti si aktor lidhet me karakterin e thell popullor të artit të ti. Vetit fizike, trupi I drejt, pamja fisnike, me një nur skenik, vështrimi I ngroft, plastika dhe forca e fjales të ti, në përmjet zërit të veçant I dhanë këti aktori për masat e një aktori të madhë. Ishte viti 1961, kur ai mori rolin e parë, ishte personazhi I drejtorit të shkollës në filmin Debatik. Ky do të ishte fillimi. Ndërkohë që ai do të spikaste dukshën duke reflektuar impulset e magjishme të artit skenik, me shikimin e thellë, me të folurin e prerë, me zërin e ëmbël, ai nuk mund të mos shfaqte Sandrin e vërtet, njeriu në thjeshtë që u bë artist I madh. O popull, sa shumë gjëra bëhen në emrin tënd. Vile edhe në altmadhnia flet në emrin tënd. Një njeri mund të mashtroj një tjetër për një kohë. Mund të mashtroj edhe një popull për një farë kohë. Por nuk mund të mashtroj kurrë një popull të tërë për gjithë jetën. Figura e Daskal Totrit e interpretuar nga Prosi ka mbetur në kujtesën e publikut shqiptar. Me mjeshtri të rallë, artistike, interpretoi figurën e Ismail Qemalit. Ai dha një Ismail Qemal të urtë, të mençur, njeriu që rrezaton autoritet, besim dhe respekt plot ndjenja njerëzore në çdo hap e veprim. Vlezër e motra, bijtë e mi, do t'ju rrëfej një të fshet. E ruanja në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atregonja juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar. Dhe jashtë më mundonte. A do të arrinin val të ngrinin plamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni gjëbëri 28-a, gjëbëri 30-a. Por vlezër dhe motra shqiptar, në një dit të tilë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skërbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipëris, këtë flamur! Arti vërtet është I vështirë dhe kërkon punë, talent dhe dije, e këtë gjë e dinte mirë Sandër Prosi. Kujtojmë figurat e papërsëritshme, fytyra e dytë, rolin e Vuksanit, Paratin tek Hamleti, Otellon tek Otello dhe Milleri tek Intrigë e Dashuri, ku figurat nuk kapen në mënyrë të përgjithshme statike, por në zhvillime sipër si rezultati kontradiktave që zhvillohen në një vepër dramatike. Artisti nëpërmjet monologut të brendshëm zbërthen të gjithë shqetësimet, preokupacionet e mendimit e personazhit. Tek Sandër Prosi vjet re individualiteti që e karakterizon, jo vetëm në atë çka ai bën, por dhe në unitet mendimi dhe ndjenja. Si aktor I zgjuar dhe përton në thellësi të roleve deri në skutat më të errët të tyre, duke zbërthyer deri në detaj psikologjinë e personazhit. Ka luajtur role nga më të ndryshmet dhe asnjëherë nuk ka qenë I njëjtë. Njeh mjaft mirë botën emocionale të personazhit. Rolet e interpretuara për ti janë sa jetësore dhe të natyrshme. Në gamën e interpretimeve spikat thjeshtësia,
A i luajte në mjaft filma, të cilet pa diskutim u cilësuan të sukseshëm. Në galerinë e roleve të tij do të veçojmë filmat Horizonte të hapura, I tetin në bronzë, Mëngjes e lufte, Yjet e netëve të gjata, Në fillim të verës, Fije që priten, Përballimi, General Gramafoni, Udha e shkronjave, Plaku dhe Hasmi, Kush vdes në këmbë, Detyrë e posaçme, Oshëtim në bregdet, Guximtarët, Shtigje lufte, Generali I ushtrisë së vdekur, njeriu me top, vajzat me kordele të kuqe, plumba perandorit, si dhe shumë të tjerë. Sot numërohen në mbi 100 role të interpretuara me mjeshtri në teatr dhe kinematografi. U vlerësua me çmime, titull e medalje si dhe me titullin e lartë artisti popullit, Sandër Prosi. Pas vdekjes, u nderua dhe me urdhrin deri kombit si personalitet I shquar I skenës dhe I ekranit, me kontributet të çmuara në krijimin dhe konsolidimin e mëtejshëm të artit teatral dhe kinematografik shqiptar.